do t'u them gjithë bujqve, gjithë supermarzeve në fushën e bujqësisë edhe të ushqimit në Shqipëri, që ne do të marrim më të mirat e modelit Maqedonas për të mbështetur bujqësin, fermerët dhe blegtorin. Në mënyrë që të mos na përgjysmohet blegtoria këtu vit pas viti, si qeni dëshmitar të gjithë ju që vini nga Polonia, nga Përmeti, nga Skrapari e nga gjitha trevat e Shqipërisë që merren me këtë aktivitet, e që të na marri malli për qingja vendi. 80% të qingjave Maqedonia i eksporton në vendet e Bashkimit Evropian. Ka mbi 3 herë më shumë eksporte se Shqipëria, edhe pse është një vend më i vogël se sa Shqipëria. Pra është e mundshme, kur kjo është prioritet. Po kur ti ke prioritet shpopullimin e Shqipërisë, sigurisht do t'i vësh kazmën bujqësisë. Dhe vetë edhe i kërkon llogari pse nuk punojnë tokat, ndërkohë që i ke larguar fëmijët e tyre nga vendi sepse nuk i ke mbështetur. Dhe bën këtë se tani u kujtove ti të qanë shpirtit ty për tokat që kanë mbetur djerr, ti partizan i Ballkanit hapur dhe i falimentimit të bujqësisë shqiptare, tërësisht e pambrojtur nga qeveria, sepse ti si djallëzor që je, do që tani tokat e tyre për i co buk pja japin oligarkëve dhe klientëve të tu, tokat e Shqipërisë. Por kjo nuk ka për të ndodhur. Prandaj, ne do të mbështesim modelin shumë suksesshëm dhe të provuar të Maqedonisë edhe në këtë drejtim dhe do të jemi shumë transparent me çdo fermer, me çdo blegtor, me çdo sipërmarrës në këtë fushë kaq të rëndësishme dhe kaq jetike për ekonominë tonë, por edhe për kombin tonë, për identitetin tonë dhe për traditën tonë dhe për turizmin në të ardhmen. Dy fjalë për reformën drejtësi. Se kam